I shkreu i shërbimit informativ shtetëror Fatos Klosi gjëtë një interviste për Shqiptarja.com më si shumë të rëndësishën vetingu në politikën shqiptare, por shtonë se një vetingi tjilë nuk do të kishtë e kuptim pa verifikimin e pasurisë së familjarve të politikanve. Klosi pohoj se propozimi i pëdë është pozitiv, ndërsa shtoj se partia socialiste mund të aplotsoj propozimin duke përfshirë të gjithë elementet e domozdoshëm për një veting të plot të politikanve. Familjarët përjashtohen me këto propozim, për kur të shqyrtohet dhe miratohet, duhet të përfshien të gjithë elementet. Nëse ligjë nuk i përfshien të gjithë komponentet, nuk ka asë një kuptim. Gjdo në punës i lartë përfshirë dhe politikanët, kur deklarojnë pasurin, deklarojnë dhe pasurin e atyre që kanë rotu tyre. Verifikimi pasuris nuk mund të dajt për familjarët e politikanëve, por kjo është vetën filimi, është thjesht një propozim. Tanile të meren me korrigjimin e propozimit të partiz demokratike. I shkreu i shish komendoj edhe vetingu në drecësi, si pas ti, lërgimi i të paprekshmeve të drecësis është një hap i madhë. Klozi komendoj edhe shpallin e aleancës nga kreu i pëdë Lurzim Basha dhe kuretarja LSI Monika Kryemadhi. Si pas ti, kjo aleancë do të dështoj në zgjedjet lokale të 2019 për shkak se të dy palet do të sabotoj njëra tjetërë në bazë. I shkreu i shërbimit informativ shtetëror, pohoj se mes bazës të pëdë dhe asaj të LSI ka konflikte të vjetra, që si pas ti do të ndikoj në zgjedjet lokale. Nuk u surprizova, por për mua nuk do të jetë rezultative, do të dështoj. Për mua është e gabuar. Nuk do të funksionoj në zjedhet lokale. Ka konfliktet të vjetra midis bazës së pëdës dhe lësejis. Mendoj se do të sabotoj njëri tjetëri në zjedhet lokale. Pa ka shumë kjo gjëndodhi dhe të partia socialiste me lësej në zjedhet lokale të 2015. Për dhe lësej është akoma dhe më e vështirë. Pohoj fatos klosi.